Lufta mes Bledit dhe Deas është përshkallëzuar dhe tensionet në shtëpinë e Big Brother. Akuzat e Bledit e kanë tronditur Dean dhe ajo e ka të vështirë ta mbajë gjakftotësinë. Ajo e di që nuk është perfekte, por ndjen se Bledi është shumë i ashpër me të. Dea përpiqet të mbrohet, por Bledi nuk dëgjon. Ai vazhdon të përsërisë të njëjtat akuza pa pushim, duke e bërë Dean të ndihet edhe më i frustruar. Ajo kur nuk ka qenë në një situatë të tillë më parë dhe nuk di si ta trajtojë atë. Konkurrentët e tjerë kanë filluar të marrin anë. Disa prej tyre besojnë se Bledi ka të drejtë, ndërsa të tjerë mendojnë se Dea e meriton një shans të dytë. Po bëhet gjithnjë e më e vështirë për Dean të jetë në shtëpi, duke e ditur që ka shumë njerëz janë kundër saj. Pavarësisht tensionit në shtëpi, shfaqja duhet të vazhdojë. Konkurrentët duhet të vazhdojnë me sfidat dhe detyrat e përditshme, edhe pse po bëhet më e vështirë për të fokusuar me gjithë dramën që ndodh rreth tyre. Por një gjë është e sigurt, sherri mes Bledit dhe Deas nuk ka përfunduar.